lu edhe 10 me 3. S'kena tash të po lu fix me 2, kena lu edhe me 1-6 e 2-8, për shembull. Unë e kum pas fatin, kum lu me shumë për ty, në mund ka, që janë konë, edhe mu kam pëlqy edhe Besar Halimi, të ka drejt, edhe që konë nashta ju tip tamam, kështu që mi bo të na punë, po konë shumë, në qatë rol që ka pas për grupin e ka bo të mirë, për shembull, e ka pas pasin e fundit, e ka pas shumë të mirë, konë i zgjum, për mu konë, unë kur luj me një lojtar që din ku më ta qitë pasin, për mua shumë lehtë, so unë e marr përgjegjësinë, kur e luj një dy, ajo din bashkë ku ma lu, ma bën lojën shumë të lehtë. Ajo konë që ashtu, Besi konë që asi tip lojtari. Edhe Hekurani, kur kanë lu bashkë, unë Hekurani edhe Herolindi, i na konë i treshe që ka funksionu, se krejt i na konë vrapus, keni përqy më shumë. Po dhe, krejt kanë vrapu, krejt kanë luftu, jënë hi në luftime, edhe i na konë tipat ndryshëm. Unë jam konë ai nashta pak ma me top, tekniqari që ka marrë përgjegjësi, ka ecë me top, ata dy janë konë ma luftëtore, kanë vazhdu lojën. Apo për mua konë shumë lehtë me lu tani. Tash për shembull edhe me Elvis ne kemi që ato Elvisi rrin ma shumë, ka pasimin shumë të mirë, por rrin ma shumë më jep mu përgjegjësi me ecë, e unë e kam qef. Kur më jep liri, unë e shkëlqej qatë herë ma shumë. Edhe treneri që më jep mu liri, ai ka me marr 200% në balonit. Kur më shtin unë një box, më thot maj çet pozitë, më shko këtë, më shko atë, s'ma lejon me jep atë Kur zën. 100%. Valon me ardhjet e me prurjet e vazhdueshme, të të fundit. Apo njihet pak edhe konkurenca ma e madhe? Po, se normal s'ta ktheva atë përgjigjen kur më them prej fillimit, unë po mendoj që lojtarë që kanë cilësi më na marr, domethënë edhe venin po më kon aja gjenerata që ka me majt Kosovën për shembull Ermali mas pari është pe, edhe është një kohë me ne, po nuk është edhe matrive, po e shoh si një lojtar që mund më bë shumë keq. Si sulmu se ki Fisnik Aslan edhe Albionin, që besoj ka me pas shumë buj Fisnik i bili po luan fenomenal. Unë për Fisnikin e kom du si 17 vjeçar, herën e parë që kom pa që ka më go lojtar shumë i mirë dhe kom thonë Kosovës merrne me herë. A din, po normal që ka zgat pak derisa tu ardha, ama e kom di që është një lojtar që ka shumë cilësi. E shoh edhe Lindon në mes fushë që ka edhe Veseli që tash tu ardhë dhe Demaku. Unë e njoh se është punëtor, është asi gjoshi që hen e lufton, e jep zemrën për ekipën, e di që ka me mujt me E ka bo. cungën ai që Po. E Lindonin njëjtë e shoh për shembull tash inshallah mund e bën atë hapin se Cluj është një ekip shumë i madh. Besoj që mund e me bo atje. Apo më kallzon sa është lehtë. Jashari e ka kallzu vetën, më fal, kur i pat rastet që s'ke edhe Miloti edhe lujti fenomenal, por është një tip që lun për grupin, e bën ato, dellova veç se ka marr pak atë venin. Tjetër kënë, nashta ky Gallapeni ke hera e parë, nuk s'm ka ro shumë me pa, po është i ri, ka nashta cilësi për me mbriq ata. E me Zhegrovën, a sa është lehtë me lujt? Me Zhegrovën është lehtë me lujt, gjuja topin edhe. Eca. Amo, unë e këtë kom thonë gjithë, i kom thonë gjithë e Donit. E Donin e kom pas si, do më thonë, e kom pa pi Edhe ai e ka një notë si ti. Po jo, unë e di mu më dënë, e du e Donin shumë, unë. Ka herë, nashta nervozona me tonë loj, ama unë e du shumë se e di qa mundet me bo. Ai e ka potencialin që ka, ai veç vetvetes nashta mund me ja leju mos me mbriq atë. Qa që i mirë është. Unë e kom po një njeri që 3-4 lojtarë si bëhe hesap kur dën, aja është diçka fenomenale, apo unë ja kom bo. Po Edhe zemër ka goxha shumë. Po qysh jo mëre, e di, e një, po e gjithë i kom thonë edhe kur thet se ka herë edhe kritikoj, se du të me kritiku. Edhe tani e shoh ato që i bren për shembull. Unë s'po më thonë ti je mirë gjithë, por unë u thash ti njerëz që të kritikojnë dush mi dosh pak, për shembull, se ata po të pra, mirë, se presin shumë për ti. Edhe që tash nashta edhe sidomos që ky vit i fundit e ka bo edhe vetën të kombëtarja që po punon edhe po përpara ka pas ato veç ofenziv. Tash edhe po jep zemër për grupe po. E tani normal që na bashkëlojtor kena qef me ja gju topin, nashta ti ka herë s'ki dosh me ja gju se e ki di që i ka gro edhe s'ta kthen më kurrë, apo tash. E tash unë besoj që e ka gjojt nashta edhe të vetvetja të parë, e dunin që dush më.